Partia Demokratike do paraqes një raport shumë serios pran të gjitha autoriteteve që vëzhguan zgjedhjen në Shqipëri dhe kancelarive të Bashkimit Evropian, Shteteve Bashkuara dhe Bashkimit Evropian dhe vendeve mike për të faktuar në mënyrë të pak kundërshtueshme dhunimin masiv, shkelmimin masiv të të drejtës dhe të rezultatit të këtyre zgjedhjeve. Ajo çka ne qëndrojmë plotësisht se në një seri bashkish kandidatët që fituan janë kandidatë të botës krimit, të drogës dhe votblerjes. Ajo çka ne konstatojmë se numërimet janë një pazari turpshëm që vazhdon të bëhet çdo minutë. Pra, kësaj shëmtire elektorale, opozita me besimin më të madh do t'i përgjigjet në mënyrën më të fuqishme. Ne nuk heqim dorë kur nga i zotim solem që kemi të bëjmë gjithçka që shqiptarët votojnë të lirë. Faleminderit.